Pra të begatoft i madhi Zot, shëndos i madhi gjithësisë, se shme njerëzit që përpiqen me bomirë, jo me engjëjt. Si jemi engjëj, jemi njerëz që përpiqemi në luftë e madhe. Zoti kur e krijoi njeriu, ja instaloi brenda atij të mirën dhe të keqen. E kjo është betejë që do ndodhi deri çastet që do japim shpirt. Gjithë secili prej nesh bën luftë çdo ditë, çdo orë, çdo minutë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit deri në çastin e fundit. Që a do ta fitojë betejën do jetë më shumë i mirë se sa me gabime. Edhe Zoti na fal 33 janë veçanti, jetojmë vende që njeriu mund bëj gabim. Pra janë vende si Shqipëria e Merradh që njeriu mund bëj gabime. Sepse gjërat që ka ndaluar i madhi i Zot shpeshherë janë me shumicë dhe janë kudo. Kështu edhe shtu me shumë ajete, shumë ditë na ftojnë që të bëjmë vepra të mira, edhe të mundohemi të jemi me Zotin. Të kërkojmë falje për gjinafet e përkusuret, e të lutemi Zotin gjithësisë, gjithmonë më shumë, siç ishte lutja e famshme, Zot na largo neve nga mëkatet, siç e largove lindjen nga Perëndimi. Mundohemi maksimalisht, largohemi nga e keqja se na bën dëm neve, Zoti si bëhet dëm për asgjë. Dhe në të njëjtën kohë, qofse bim mëkat i themi Zot na fal, dhe gjërat e mira që kemi ti bëjmë, sepse ditët e jetës po kalojnë e veprat e mira duhet i shtojmë. Sepse do vi koha që të ikim nga kjo botë e do pendohemi që si bëm ato të mira që na mësoi Zoti i Madh i gjithësisë. Inshallah, qofshim më të mirë sa ato fjalë që flasim.